Edhe ky aksion tashmë ndërkoj që vjen pasimin në krahun e djathtë, shumë të mundësi. Ka mundësi të realizojë aty skuadra e Tiranës dhe vjen goli. Edhe ky aksion tashmë ndërkoj që shohim të avancimin dhe një herë tjetër Tirana, ndërkoj që shlën topin në krahun e djathtë Devi Muka dhe duket se vjen goli. Vjen goli për atë shikues, ka realizuar dhe një herë tjetër Tirana, 3-0 tashmë. Ndërkohë që këtu është Shmigen Memeli, bëjmë një korrigjim, është Shmigen Memeli, ndërsa realizohet dhe goli i tretë, me të vërtet një aksion spektakolar për Tiranën, ka realizuar Shmigen Memeli, e shojmë dhe njërë tjetër, 3-0 pra, Memeli, Sefa, pason në kraunë e majtë luam mjaft mirë Tirana, ndërkohë që duket, ndërkohë që vjen tashmë krosimi në zonë, është i topi ulët aty, shojmë të mundësi. Ndërsa është larguar topi më pas kjo tentatë. Ansia golli. Më pas ky krosim në zonë. Ja dhe kjo mundësi tashmë të shohim. Ndërkohë që vjen më pas një tjetër tentatë dhe realizohet goli. Realizohet goli në rrugë shikues është Jetmir Sefa. Jetmir Sefa është bllokon rezultatin në minutën e 15 të pjesës së parë shtesë pra. Sapo ka përfunduar pjesa e parë shtesë. Tirana realizon golin e avantazh. Mbroj rezultatin por e ende nuk ka përfunduar, pra, ndërsa ndikim dhe njërë tjetër golit. Ta jelë Gjafa, pra, që kontrolloj topin pas goditje sa ansia golit nga distansa, ndërkoj që në tentativën e dytë arriti Abraham të pason të sakt për të Jetmir Sefa, ndërkoj që ka nisur tashmë pjesa e dytë shtesë. Sefa, topi në kraun e majtë, provon dalë për sëri për para Tirana të shojim, ansia golli, ka apsira, të ndjekim të aksion, ndërkoj që tashmë tenton krosimin, nuk ka zjetur kohën. Osmani për Muzakën, kontrolon Muzakën, njës topin para, është Sefa, dhe këtu kemi goditin e dërmimi. Qëtari sa po futur në mbroj, Sefa, pa dhe një njësjet të shkëllqyër të sezonit të kaluar, qendër mbrojtës, Kavajasi, pas dëmtimit të Dabullës, Sefa ka kërkuar Osmanin për paron, kërkon hapësirën për gjuajtje, vertikalizon për... Për Toni Pezën e ka këthyrë të qira, dy me pasaport kroate, për njërë shqiptar, Memeli, Sefa, nëzirë para portës sërish Memeli, dhe ka ardhur goli 3 të ndëllua një, ka ardhur goli 3 dhe edhe njërë është Shmigen Memeli që shënon. Kërë duke patur një asist të mrekullueshëm nga Sefa. E shohim dhe njëherë një vertikalizim të nxirë për balë portierit. E nuk ka vënuar dhe konkludimi të herë në cepin tjetër të portës e Moçkës. Ligë po e në 600.000 e ore. Snittet ligë po e në 450.000. Den klarer å være dedikert og god og utvikle seg allikevel. Får KF Tirana et frispark. Vanskelig å ta fra barn i Etni Sefa. Fikk ta over trøya til legenden Ervin Buku da han dro til ukrainsk fotball nummer 8. Et stolt øyeblikk og et signal om det her kan bli en stor, stor profil på det albanske landslaget også etter hvert. Espen Hoff blir nesten. Der er det rom. Der er det 4 mot 4.
distanse. Kommer til avslutning nok en gang, men skyt ikke med skart. I kveld KF Tirana. Så norske lag tradisjonelt I veldig bra form, både på klubb og landslag, og vi har levert masse gode resultater internasjonalt I den perioden. Në krahun e majt Abraham dhe në krahun e djathtë Gjergj Muzaka, kujtojmë që mungon dhe Ansia Golli si shtam të Tirana. Ja dhe kjo aksion tashmë, ndërkohë që këmbgula aty Sefa, përvon të avancoj, janë dy futbolistë pranë tij në krahun e djathtë, vjen topi dhe kontrollon portieri. Këmbgulje e mirë në krahun e djathtë në zonë nga Sefa. Servis Sefa në krahun e majt. Arin pasoj të Bledar Devolli, Toni Pezo, sërish topi djathtas, vetëm për sulmin. Nuk arrin do Daniel Gjafa dhe njërë tjetër, ndërsa largohet topi nga mbrojtja. Provokalimin e krahun e majt e kalon topin, Sefa, të shojmë të aksion, tenton të gjej hapësira, I cili kërkon të gjej hapësira, Sefa, ja dhe kënë tentativë, ndërkohet e disanë se la, vjen ndim të sulmit dhe Andi Lila, Ko që njësët Igo Ditje qojmë dhe topi në rjetë. Më në fundër matë shikues duke se realizon në skuadre Tiranës. Ngushtohet diferenca 1-2 tashmë. Realizon Sefa. Ngushtohet diferenca në Qemal Stafa rihapet gjithë shka. Tirana që gjen golin. E shojmë dhe njërë tjetër të djathën e Sefës. Në kuadrat 1-2. Më në fund pra. Lije topi 6 zone. Vëllom të përsëri Sefa, shojmë e majtë ati dhe këtë erë duket se topi mbet... Vjeta shpo krosimi në zonë, shi topi lartë, I cili duket se largohet nga portieri, një krosim... ...belja rast të mirë për Tiranën, Sefa godet brenda zonës, por topi ti është mbi traversë. Në minutën e 50, Sefa bën të pabesueshmën, pasi e topit artë në këmbët e ti, për abinet gjithve nuk ka shënuar. Por shënjestra korrigjohet shumë shpejt, vetëm disa sekonda më pas. Aksioni I radhës për sërika e Emir Sefës, tashmë është e treta e vërteta dhe 1-0 për Tiranën. Bardhe Blut shlirohen dhe marrin frymë thellë, ndërsa miqtë kujtohen për të rrezikuar. Në minutën e 53 janë fare pranë golit të barazimit. Gjuajtja e Mustafaj është treni që nuk ndalet dhe dalga Bardhe Blu ngrihet mbi lumin shkumbir. Në minutën e 57 del në dritë dhe goli I dytë. Madje më I bukur sa I pari. Autori ka të njëjtin emër, Jetmir Sefa. Të duket se kjo është ndeshja e tij dhe mbrëmja e tij. Ndoshta si për t'i treguar kushës që edhe unë vlej në kontare.